Një lokal u dogj në zonën e plazhit në Shëngjin. Zjarri u shfaq rreth orës 4 të mëngjesit të së martës. Dyshimet e para të ekspertëve janë se shkak për zjarrin është bërë një masë tek pajisjet elektrike. Flakët u përhapën me shpejtësi edhe për shkak të strukturës prej drurit të lokalit, duke djegur thuajse plotësisht. Fatmirësisht nuk pati të lënduar, por dëmet materiale në biznesin që rezulton në pronësi të një 35 vjeçari nga manatja e Lezhës ishin të mëdha. Nga zjarri u dëmtuan edhe dy automjete të cilat ishin të parkuara ngjitur me lokalin, ndërsa ndërhyrja e shpejtë e zjarfikësve pengoi përhapjen e flakëve tek objektet e tjera aty pranë. Policia e Lezhës thotë se vjon hetimet për dokumentimin e plot të shkaqeve të zjarrit.